Kreshni Krepi përfundimisht nuk do tjetë trajneri ADS Velipojës për pjesën e mbetur të sezonit. Edhepse ekipi Velipojak ndodhet në vështirësi, Krepi për shkak të impenjimeve të tia personale e ka të pamundur që të marrë drejtimin e ADS aktualisht. Trajneri Shkodran pranon se e ka qenë shumë afër dhe në bisedime me presidentin Alfred Pjedri, por në fund ka vendosur që mos ta pranoj ofertën për arsye objektive që ka. Përmes një prononcimi telefonik, Krepi ka treguar edhe arsyet, ndërkohë që bën të ditur se Tekada duhet të jenë ata që e kanë ndërtuar këtë ekip për këtë sezon, duke lënë të nënkuptohet për përgjegjësitë që duhet të kenë. Një faktor për Krepin është edhe se Ada Activity nuk është ndërtuar sipas ideve të tij, një arsye më shumë që e ka bërë që ta refuzojë ofertën, pavarësisht miqësisë që ka me presidentin Pjedri. Unë nuk do ta marr drejtimin e Adës. Falenderoj shumë drejtuesit për ofertën, por aktualisht nuk e shoh të arsyeshme impenjimin tim te kjo skuadër, për të cilën gëzoj shumë respekt. Kam impenjime të tjera të cilat nuk më lënë kohën e duhur për të ndryshuar diçka për mirë te kjo skuadër, e cila këtë sezon nuk është ndërtuar me idetë mia. Ato që kanë qenë pjesë e ndërtimit të këtij ekipi këtë sezon, ato duhet ta përfundojnë sezonin. Ada ka dhënë prova se Didi i kaloi vështirësitë dhe se është ndër ekipet bazë në kategorinë e parë. I uroj suksese presidentit dhe futbollistëve dhe kam besimin se do t'i kapërcejnë vështirësitë që kanë, ka deklaruar Krepi për Star Plus. Trajneri Shkodran para pak kohësh u largua nga vezlidhja e Lezhës pas ndërhyrjeve të presidentit të asaj skuadre në formacion dhe tashmë është një trajner i lirë. Duke qenë i tillë, Krepi u mendua se mund të rikthehet tek Ada, skuadër të cilën e ka drejtuar edhe më përpara, por nuk pranoi. Velipojakët janë në pozita të vështira, duke qenë se mbajnë vendin e parafundit në renditje dhe të rrezikuar për rënjen në kategorinë e dytë.